Qeveria Emmanuel Macron po përballet me protesta historike në rrugët e Parisit, sikurse shkruan La Repubblica, në rrugët e kryeqytetit francez numërohen 800 mijë protestues, ndërsa qyteti ka dëme të shumta materiale. Pas ditën e të njëjtës dhe gjatë natës, mijëra njerëz kanë parakaluar në bulevardet që shkojnë nga Bastia në Opera. Në ditën e 9 të protestës, regjistrohet pjesëmarrje më e lartë sipas sindikatave në 3 muajt e fundit kundër reformës së pensioneve. Sindikatat raportojnë për 800 mijë protestues në Paris dhe 3.5 milionë të gjithë Francën. Sipas ministrit të Brendshëm, bilanci i përplasjeve është 128 policë të plagosur dhe 80 të arrestuar. Zemërimi u thellua pas incidentit në Rouen, ku një grua e re u pa e shtrirë në tokë pasi kishte pësuar një dëmtim të rëndë në dorë. Dëshmitarët thanë se ajo humbi gishtin e matë pasi u godit nga një granate ashtu quajtur flashball e gjuajtur nga policia për të shpërndar demonstruesit. Mëtej, në Paris, një oficer policie u troj zvarë, teksa ishte pandjenja, pasi ai dhe kolegët e tij u sulmuan nga fishek zjarë dhe raketat të tjera. Oficeri duket se ishte goditur në kokë. Rjetet franceze të transportit, rafinerit e naftës dhe shkollat u goditën nga një ndërprerje e gjerë ditën e enjte, pasi punëtorët organizuan një grevë kombëtare për të protestuar kundër rritjes së moshës së pensionit që u shty në parlament pa votim, ndërsa Macron deklaroi se nuk do të tërhiqet nga nisma ligjore.